Miq, u rikthyem pra në studio edhe për të biseduar dhe me mysafirët për të cilët edhe ju kam paralajmëruar edhe më herët. Si që edhe ju thash, bisedat sot do të zhvillojmë në mënyrë virtuale dhe e para bisedë do të zhvillohet me mësuesën Teuta Mustafa Bytyçi. Ky vit ishte viti më sfidues për mësuesën Teuta. Sigurisht, për këtë mësues e cila është mësimdhënëse në shkollën Vlezrit Frashëri në Lipjan, pra ishte një vit shumë sfidues. Si për se cilin mësimdhënës, sigurisht, edhe për mësuesën pra Teuta, ky vit ka qenë shumë i vështirë. U bën një vit që nxënësit e mësimdhënësit po mbajnë pra mësim herë në distancë, herë të ndarë në grupe, e herë ashtu siç kanë mundur, siç edhe jemi të njoftuar të gjithë ne, siç është zhvilluar ky vit mësimdhënje në këtë kohë pra pandemie. Ne kemi mësuesën Teuta Mustafa Bytyçi në linje dhe ju urojmë sigurisht mirëseardhje përmes kësaj forme këtu në televizionin 21. Përshëndetje Afërdita, përshëndetje për të gjithë shikuesit e emisionit për ditën e mbarë. Mirë mëngjesi dhe sigurisht se këtë ditë nuk është që të dashur të zgjohesh më herët sepse ditën e fillon herët, jo pse mbase në këtë kohë ke orarin e punës për shkuar në shkollë, mirë po të jesh mësuese dhe të jesh prindër, sigurisht po të zgjove shumë herët nuk mund të arrish obligimet e ditës. Po, është shumë e vërtetë, edhe pse orarin e punës, orarin e procesit mësimor e kemi pas dite, për t'i arritë të gjitha obligimet, për t'i kryer gjitha punët rreth shtëpis, rreth familjes, rreth përgatitjeve për procesin mësimor, normal që duhet të zgjohemi herët, edhe ta zëm kohën, përgatitemi në mënyrë që pastaj të mos mbesim brapa diçka. Mësuesja Teuta, si e përshkruan një vit mësimdhënje në këtë kohë pandemie? Afërdita, pandemia ka bërë ndryshime ose ka qenë sfiduese në të gjitha fushat e jetës, dhe tot ka bërë ndryshime në gjitha fushat e jetës, e sidomos edhe në fushën e arsimit. Për neve mësimdhënësit, ka qenë definitivisht diçka shumë e re, pasi që për një moment u ndërprej mësimi komplet, tash një vit do të thotë kemi qenë duke ndajtur në shtëpi, dhe pas pa e ditës se çfarë po ndodh, cila do të jetë forma që do të jepni mësimdhënie, sigurisht kjo ka qenë mbasi edhe koha më vështirë, apo jo mësuesja Teuta? E vërtetë. Ku nuk keni ditur si do të veproni? Në atë kohë nuk e kishim fare të ditur se çfarë do të ndodhte, a nuk do të mbani mësim fare, a do të qëndronim në shtëpi, apo vetëm filluam bisedat se do të fillohej një mënyrë e re e procesit mësimor, e cila mënyrë për neve ishte diçka krejt e re. Dhe kjo ishte mësimi në distancë, ose mësimi online. Do të dyja pas qëndrimit në shtëpi, ne vetëm filluam mësimi në distancë, ku në përmjet platformave të ndryshme, filluam që të kemi kontaktet e tona, të formojmë ato klasa tona, dhe të kemi mësimi në distancë, apo në mënyrë virtuale me nxënësi tonë. Normal që kjo ishte një sfidë e radhës për ne, duke pas parasysh që në këtë aspekt nuk kemi qenë as pak të përgatitur, ishte diçka në të cilën po kalonim dhe po mësonim. Pra të krijonit një përvojë të re, se për që ishte sfiduese, po se po, mirë po, mbas ishte mundësi për të fituar përvoja të reja në këtë formë. Po, ishte e vërtet, ishte përvojë e re, njëjtën kohë do të edhe realizonim edhe e mësonim punën se si ta realizojmë në këtë formë në mësimin në distancë. Normal, edhe mësimi në distancë ishte një sfidë në vete, duke pas parasysh që jo të gjithë fëmijët ishin të pajisur ndoshta me mjetet të ndryshme elektronike, pastaj nga përvojat e të tjerve kam dëgjuar në vendet të ndryshme rurale, kam pas edhe munges të mjeteve të komunikimit, smartphone-ve apo laptop-ve. Unë personalisht në klasën time nuk e kemi pas këtë problem dhe i kam pas të lidhur çdo ditë do të nxënësit e mi për me përjashtime të ndonjë rasti apo ndonjë problemi shëndetësor që nuk kanë arrit me qenë në mësim, nxënësit e mi të gjithë janë lidhur në mësim. Mirë po ka pas raste kur nxënësit me të vërtet kanë dorë, ndoshta por mundësim për me u lidhë nuk e kam pas. Ja vlen ndoshta me u përmend që në shkollën tonë që kemi marrë një iniciativë në atë kohë,
për me mbledhë mjetet të ndryshme të teknologjisë që nuk na hynë në punë në shtëpi, telefon të ndryshëm, të menqur, që nuk i përdorim, njërë që me i furnizu nxënësit të cilët nuk arrinin me mbajt mësime në distancë. Pra ka qenë një moment kur mbase, jo vetëm se ju ka bashkuar që mendoni dhe si si do të veproni në mësimë dhënje, mirë po e keni menduar dhe anën humanitare, pra si mund të siguroni si është dashur, pra të keni mjete, ata fëmi për siguruar pra për ata fëmi mjetet të cilat mund të lidheshin për mes shtëpive të tyre me mësueset e tyre të shkollës Vlezrit Frashëri në Lipjan, apo jo? Po, pa tjetër, është dasht të veprojmë në ato momente. Ndërsa, mësusja të uta, në këto rëthanat të cilat është dhënë mësim, rezultatet cilat janë, je e kënaqur apo jo? Me tënë të drejtën, afërditë normal që nuk krahasohet me procesin e rregullt mësimor, kur orën mësimore e kemi të zgjatur 45 minuta. Në shkollën tonë, që nga shtatori, kur është filluar nga gjysma e shtatorit, ky vit shkollor, është filluar që të punohet me 4 ndrime. Do të kemi qenë në 2 ndrime, tash punojmë në 4 ndrime. 2 ndrime janë cikli i lartë, nga klasa e 6 deri në 9-ën, pastaj në orën 1:30 fillojnë me cikli i ulët nga klasa e parë deri në 5-ën dhe parashkollorët gjithashtu, ku duhet punojmë me orën 25 minuta. I kemi 4 orë nga 25 minuta pa pushime në mes orëve. Do të nxënë si sa po hyjnë në klasë, nuk kemi pushimet gjata ose të shkurtra në mënyrë që ta shfrytëzojmë kohën maksimum. Mësuesja Teuta, cila nga këto periudha ka qenë më e vështirë? Ajo e fillimit kur janë ndjekur edhe videot përmes televizionit ose kanalit YouTube, apo tash kur i keni ndarë nxënësit në mes dhe e keni një orë, pra i keni vetëm 25 minuta në dispozicion për zhvilluar në njësi mësimore? Afërdita, unë për mua dhe përmendoj për shumicën prej mësimdhënësve, mësimi online, kur e kemi mbajt, ka qenë periudha më sfiduese. Duke e di që kontakti fizik me nxënësit e bën të veten, sa do që ora është e shkurt, në momentin që ke kontakt me nxënësin direkt, mësimi në klasë pra, është diçka tjetër. Në të gjitha aspektet, si gjatë zhvillimit, përsëritjeve, vlerësimit, besa ku të vlerësimi gjatë procesit kure kemi pas do të mësimin online, është bukur e vështirë ta vlerësosh një nxënës të cilin nuk e sheh, ta vlerësosh një nxënës që nuk mundesh ta testosh, është ndryshe. Ndërsa, për këtë periudhë, normal që është e vështirë, por shumë më mirë se sa mësimin online që e kemi pas. Duke pas parasysh që po mundohemi ata minuta që i kemi të shfrytëzojmë njërën më të mirë të mundshme. Gjithashtu të mundohemi të mos i ngarkojmë edhe atë shumë nxënësit, duke e di që të kërkojmë prej tyre atësa dhe ne arrim të ju japim për ata minuta që i kemi. Mirë, por një kosisht, unë gjithmonë ju bëj apel edhe prindërve, gjatë kontakteve që i kam me ta, që të japin edhe ata maksimumin në shtëpi, gjatë kësaj periudhe të pandemis, duke e di që koha e qëndrimit në shkollë është e shkurt, dhe edhe prindërit e kanë tash rolin pak më të madh për plotësimin pak a shumë të asaj kohe të cilën është dashë nxënësit ta kalonin në shkollë. Ata tash duhet do të punojnë pak më shumë me fëmijët e tyre, njërë që rezultatet e arritjes të kemi sa më të larta. Mësuesja Teuta, ju jeni pra mësuese nxënësve të klasës së 4-të në shkollën Vlezrit Frashëri në Lipjan. Dhe cili është disponimi i nxënësve tuaj? Ka rënë interesimi për të mësuar? Kanë qenë më të interesuar para kohës së pandemisë, apo kjo nuk është vërejtur, e keni mbajtur interesimin e nxënësve edhe në këto rrethana, ashtu siç ka qenë para prakisht? Fillimisht mundemi me thënë që kjo çështja e pandemisë ka ndikuar normal edhe në aspektin psikologjik edhe tek fëmijët. Sidomos në atë periudhën kur dilni numrat, bëhej gjithçka shumë më e madhe, njerëzit e merrnin gjërat shumë afër, rastet e vdekjes, ku edhe nxënësit shpesh ishin prezent, ndoshta në dëgjimin e lajmeve apo informatave të ndryshme që i merrnin edhe prindërit. Mirë po, me të dëgjimin e kohës... Tash sikur u mësuam të jetojmë me virusin dhe me këto informacionet që vërtet jo
jo, asnjëherë nuk janë të këndshme, të mirë pritura, por sikur u mësuam, apo jo. Prandaj edhe fëmijët mund të jenë adaptuar me këtë situatë. Ashtu desha edhe të them, sikur ne të rriturit që në një farë mënyre jemi mësu tash në këtë aspekt, në këtë të jetojmë në një farë mënyre me virusin prezent, edhe fëmijët si duke do të të kanë kalu atë fazë të vështërsisë, dhe për momentin nuk po shoh që ka ndikim të madh në rënjen e interesimit për të mësuar, qoftë në shkollë apo në shtëpi. Normal, janë raste të veçanta kur fëmijët familjarët ose ndodh që janë të prekur nga virusi, ku do të thotë në atë kohë nuk kanë mundësi edhe fëmijët me ardhur në shkollë. Ne apel ju bëjmë gjithmonë prindërve në shkollën tonë që nëse keni shenja të virusit në familje, fëmijët duhet ta sillni në shkollë, mënyrë që mos të bëjmë përhapje të virusit, përhapje më të madhe brenda shkollës. Mirë po, në rast se kemi familje me virus, normal që edhe fëmiju në një farë mënyre pastaj mbetet pak anash, normal që shëndeti është para gjithave. Andaj, kur kthehem pak në shkollë, pastaj duhet pak një shtytje më e madhe, duhet një angazhim më i madh për të arritur me ngrit në një farë mënyre edhe vullnetin edhe dëshiren për mësim. Mësuesja Teuta, sigurisht si shumë e shumë mësuese të tjera, edhe ti je nën, je bashkëshorte, je krye familjare dhe si është ta menaxhosh, keni pas një punë të stërngarkuar si mësuese? Si e keni menaxhuar një ditë dhe një javë, duke qenë edhe nën, sepse mësuesit e fëmijëve tuaj sigurisht e kanë kërkuar edhe ato për kushtimin tuaj si nën karshi fëmijëve tuaj? Si e keni përballuar? Si është një ditë e jotja duke qenë edhe mësuese edhe nën? Me të vërtet, afërdita, me qenë mësuese nuk është fare e lehtë. Sidomos nëse je edhe familjare edhe nën këtë rast. Unë jam nën e tre fëmijëve, edhe normal që pjesën time të ditës duhet të ndaj për fëmijët, për punët, për obligimet në shkollë që i kam, për përgatitje që i bëj për procesin mësimor, të cilat marrin kohë edhe energjitë mjaftueshme. Unë mundohem që në mënyrë proporcionale të ndaj kohën për aqë sa ka nevojë se cilja aspekt në të trast i jetës. Mundohem normal një kushtu fëmijëve kohë, sepse djalin e kam në klasën e gjatë, normal që klasa e gjatë do një përkushtim pak më të madhë, kontakti tash me numër të madhë të arsimtarve. Punoj me fëmijët, mirë po një kosisht nuk e lejon asha dhe përgatitjet për procesin mësimor. Po them edhe njëherë që marim mjaft kohë, duke fillu prej planeve ditore, pastaj përgatitjen e punimeve të ndryshme, teste, kontrolimin e tyre. Është vetëm 25 minuta në shkollë që ne mundohemi ata 25 minuta t'i shfrytëzojmë në maksimum vetëm për punën me fëmijë. Gjitha aspekte tjera duhet i krymë, gjitha punët tjera që i kemi duhet i krymë jashtë orarit të mësimit. Për mua duhet në shtëpi, mësuese në shtëpi, mësuese në shkollë, përveç tre fëmijëve tuaj, ke edhe fëmijët e tjerë, sa nxënës ke në klasë, Mësuesja Teuta? Në klasën time kam gjithsej 42 nxënës, në këtë tash në pandemi kam 2 grupe me nga 21 nxënës. Do të gjithë në total 25 fëmijë ke? Në total 25, po me 3 të miti kam 25. Se pas e keni përkushtimin e njëjtë, edhe për ata fëmijët e cilët i ke në klasë? Pa tjetër që po, pa tjetër që po. Bile, me thënë të drejtë, ndonjëherë, fëmijët e mi më kritikojnë kur të shohin me punimet e mija, me laptopin, pse vetëm ti po, qka po bënë, unë ju thëmë detyrat e shtëpisë, pse vetëm ti po kje detyrat e shtëpisë, e rejti familjarë, të nëna të cilat nuk jam mësue se nuk kam detyrat e shtëpisë, vetëm ti po kje detyrat. Kështu që edhe unë bashkë me fëmijët e mirë munduam edhe unë t'i përfundoj detyrat e mija të shtëpisë, njërë që nesër mënë kur shkoj në shkollë të jime përgatitur dhe të dalë si është mësë miri para nxënësve të mi. Kjo po i bje që jo fort mirë ta ke në fëmijët në nënmësuese, si do mos në këtë periudhë kohë, kur sigurisht të shdashët të jeni të angazhuara 24 orë. E po, më varet pak në cilin aspekt, në këtë aspekt... Po flasë në këtë ko pandemi e po.
Po, mirë, po ndonjëherë kur ka nevojë për ndihmë, më shumë nuk hezitojnë edhe e dinë që kanë me gjetë ndihmën tek nëna mësuese, nuk e kanë problem. Pra, mësuesja Teuta, nëse ke diçka tjetër për të thënë, nëse jo, në këtu i kisha përmbyllur diskutimin, jo pse s'kemi për çka të bisedojmë së bashku, mirë, po kështu i kemi punën e minutazhës, prandaj nëse ke diçka për fund, urim, mesazh ose do një këshill edhe për nxënësit tuaj, mirë, po edhe për të gjithë të tjerët. Po afërdita, fillimisht do në Zoti të kalojmë sa më shpejt këtë periudën e pandemisë dhe të kthehemi normalitetit në të gjitha fushat e jetës, gjithashtu edhe ne në shkolla. Mirë, po derisa të vijë ajo ditë, ne duhet mundohemi të japim maksimumin nga vetja në mënyrë që rezultatet në fund të vitit të kemi të kënaqshme, të arrim rezultatet të cilat i kemi planifikuar, njëkohësisht edhe tek nxënësit, por edhe tek mësim nxënësit, por edhe tek nxënësit bëj apel që të mundohen dhe të mësojnë sa më shumë gjatë kësaj kohe, të angazhohen më tepër në shtëpi, duke ditë që orën në shkollë kemi të shkurtë, të kalojnë kohë më shumë duke lexuar, në mënyrë që në fund ta përmbyllim edhe ne me një rezultat të mirë në fund të këtij viti shkollor. Faleminderit shumë mësuesja Teuta Mustafa Bytyçi, pra e cila je mësimdhënëse në shkollën Vlezërit Frashëri në Lipjan. Ju përshëndesim juve dhe të gjithë stafin e nxënësit e kësaj shkolle. Faleminderit afërdita, edhe unë ju përshëndes juve, ditë të mbarë dhe punë të palëshme.